Koreografi Blenart Azizaj prej vitesh jeton jo vetëm larg vendit të tij, por edhe larg skenës shqiptare. Por këtë ditë artisti është rikthyer në teatrin e operës dhe baletit me shfaqjen e emigrimi I madh si një pasqyrim I realitetit të tij të jetuar. Është si themi një biografi e imja, sepse unë shumë kohë parë kam qenë emigrant. Si kam thënë në vende të tjera jam kam ecur nëpër malet si shumë shqiptar të tjerë dhe këtë temë mundohem ta zhvilloj me shumë grupe të ndryshme anë mbar në botës, inspiruar gjithashtu edhe nga shumë fotografi dhe nga ngjarje reale. Besoj është një temë shumë interesante sepse emigrimi ka qenë, është dhe vazhdon të jetë në gjithë botën. Azizaj sjell përballë publikut artist të huaj me një qëllim të vetëm, përcjelljen e mesazheve dhe fenomeneve sociale përmes artit e veçanërisht baletit bashkohor. Është e parë me një trup të huaj në teatrin e operës dhe baletit. Publiku e mirëpriti, ishte një duhet rëkitje, një standing ovation, gjithashtu. Do kisha shumë dëshirë në base edhe në Shqipëri të organizoj një tem të tillë me dhe me balerinë shqiptarë, sepse si po e shoh zhaneri I kërcimit kontemporan po evolon. Mundësisë për të rikthyer e për të kontribuar në skenën e artit shqiptar, koreografi nuk I thotë jo, por ende artisti nuk ka një vendim përfundimtar.